Ka dhe një ndërhyrje Elis në mos gaboj. Elis, ke diçka ta përktheju? Apo do ta thuash? I want to say we are moving too quickly by bringing national politics into this and we're missing one point. Po humbasim një pikë pra, se po merremi me politikën e brendshme. Gjithë, është herë pa në reagimi nga zyra e Macronit, është herë pa në publik on the record. Presidenti mendon se tema e liberalizimit të vizave është e hapur. Sepse, okay. Yes, before the European Commission, the European Council, all member state leaders have not publicly said this. Nuk e kanë thënë më parë. So, regardless of what Macron said or didn't say, this official reaction, where they admit the situation is open, there is a question over this. This is new. This is very new. It's the first time it's been publicly. Yes. Why?